Ne kemi edhe pyetje dite. Zonja Margarite, doja t'ju pyesja. Keni një valle apo një këngë të preferuar nga folklori shqiptar? Tani unë e thash edhe pak më, jam vetë nga Gjirokastra dhe patjetër atë ajo pjesë e traditës më lidh një çik më tepër, e lidhur me ato kujtimet e fëmijërisë, e lidhur me ato dasmat kur shkonim në Gjirokastër, unë jam vetë nga lungjëria. Okay. Edhe sidomos pjesa e kostumit lungjot është pjesë e krenarisë familjare. Sepse është e rëndësishme që edhe ministra e kulturës të ditë kërcej valle. Po detyrimisht, detyrimisht. Po boja kam hedhur valles plot herë, edhe në sheshin Skënderbeg kur kemi festuar edhe ditë e rëndësishme. Jeni nga jugu, nga Gjirokastra, po ndonjë valle veri ose të Shqipërisë së Mesme, keni qejf se tani ta duket. Se injish Dibrane. Ta thash ne kemi valle burrash, nuk jam munduar në fakt të kërcej edhe vallën tropojane, por është tepër e komplikuar. ose të paktën unë nuk kam arritur ende, por do vazhdoj të insistoj, ndoshta festivali do jetë rasti i mirë që të praktikoj vetëm atë. E kemi edhe një pyetje tjetër. Kush do ta prezantoj festivalin këtë vit? Apo është surprizë? Festivalin ende jemi në diskutim këtë ditë, do t'ju them. Megjithatë duam të kemi dy vajza që të mbajnë gjallë, domethënë të gjithë netët.